Shikues të nderuar, ne ju përshëndesim këtu nga fshati Ramjan i Vitis në orden e Hajrush Hysenit, të këngëtarit të shquar të këngës të mirëfillshtipe, të këngës popullore. Kur keni filluar në pika të shkurtra, me kënë ke filluar të këndosh? Po, unë karrierën time kam filluar qysh në rini, në shështien përparimin në Pazharan. Qka të shtyri ty që të mërësh me këngën? Po, qështë fërmeri o të vrejtë që e kom në italian. Gjakovare, kom këtë qam një të vogullë, dhe fërmeri i kom këntu me andja dhe kom vazhdu t'i këndaj, kom këtë mirë felta. E duke të kom këtë erë mësë mështim e këmë. Ka dera të erë.